процес волны. Уж я эксперт от четвертого. Të ndruar me qëtërëtëri, zvazhdojmë tutje me emisionin 104.1, tek pjesa 3 Musafiri në studio, dhe për sot do kemi një lidhje të drejt për drejt me njohësin e mardhënjeve ndërkombëtare Jasir Aslanin, që do të lasmi paka shumë për performancën e qeverisë së re në Maqedoninë e Veriut, dhe në sigurisht do të lasmi edhe për emërimin e drejtoreve edhe në institucionet shëndetësore kështu më radhë, por me gjërësisht sigurisht do të njoftohemi për Jasirit, të cilin e kemi në lidhje. Përshëndetje nga Prishtina. Përshëndetje nga Shkupi, faleminderit për mundësinë. Atëherë, Jasir, edhe pse ndoshta sigurisht është herë të flasemi për performancën e qeverisë, por gjithsesi ka kaluar një kohë e shkurtër, por si e keni pa qeverinë aktuale, të cila udhëhiqet sigurisht për një parti maqedonase nacionaliste, por udhëhiqet edhe nga pra Vlenë. Si e keni pa deri më tani këtë qeveri, këtë performancë të paktën? Atëherë, fillimisht ju faleminderit për këtë mundësi që po na jepni, që t'ju japim disa informacione në lidhje me zhvillimin e asaj se si është duke funksionuar një qeveri e re me një parti maqedone nacionaliste dhe një ish opozit shqiptare dhe tani kemi në pushtet. Performanca e qeverisë duket që është shumë ma pozitive nga ajo se si që pritej edhe të jetë. Kështu që performanca duket që është shumë pozitive në përjashtim të disa rasteve konkrete. Me gjithatë, tani mendoj, ditë e dim që parimi në demokraci është të kalojnë 100 ditë dhe pasaj të plasim për punë konkrete dhe mangësi konkrete. Dhe kështu që presim që qeveria e re që është formuar me Vlenin pjesë si koalicion i përbashkët shqiptar në këtë qeveri, atëherë mendoj që duhet presim sepse është kjo faza ku bëhen emërimet e eshalonit të dytë dhe të tretë, që nënkupton që ende ne nuk kemi zgjedhur zëvendës ministra, qeveria e re ende nuk i ka të zgjedhur zëvendës ministrat që duhet përkasin në për dikastere përkatëse, dhe në anën tjetër vion që të emëron drejtori në për institucionet tjera përkatëse që janë si pas hierarkisë shtetërore janë niveli i tretë i pozicioneve në shtetë. Me gjithatë, pra fatë që është herët, sepse ende ka emërime edhe ka mungesë zëvëndës ministrave pra të emërtimit të tyre, por kemi emërime të disa drejtoreve në institucionet shëndetësore në tash për së fundmi nga Taravari, pastaj kemi edhe disa drejtorë të tjerë në infrastrukturë kështu më radhë. Si e keni parë këto emërtime, janë njerëz kompetent, sepse ata unë kam parë janë kryesisht djemë të ri, gjenerata e re? Ajo është që ndryshimi pikrisht filloi nga kjo, sepse nuk duhet të thuhet që të ketë një pozicion, duhet pa tjetër të ketë një moshë të caktume, sepse duhet të jepet mundësi edhe rinis, edhe të rinve, normalisht që pikërisht në institucionet shëndetësore nuk duhet të ketë mendoj udhe. Ndëgjohem? Tane, pat një ndërprerje të shkurtër? Po i dëgjohem? Ndëgjohem? Po i dëgjohem? Atëherë, në institucionet shëndetësore, pra nuk duhet kemi persona jo kompetent për shkak që vetë institucionet në këto udhëheqësi ose digastere janë paksa më të ndjenjë se institucionet tjera, kështu që vlerësimet dhe emërimet në digastere shëndetësore po bëhen më shumë në nivele të vlerësimit e eksperiencës së sakajnë dhe profesionistëve të caktuar, për arsye të asaj se ne nga eksperienca apo nga e kaluara e mësuar që të kemi udhëheqës partijak, po në këtë rast është duke ndodhur pak më ndryshe ku nuk ka emërime vetëm partijake, po ka edhe emërime për ata të cilët e meritojnë, pra është vendosur në fokus meritokracia e personave apo profesionistëve që udhëheqin apo kanë qenë mjek në për ato institucionet të cilët tani kanë marë emërime.
ajo pse Zoti Taravari do më thënë ka emruar edhe drejtor në për klinika të ndryshme apo institucione të ndryshme shëndetësore, është se janë në dorën e ministrit i cili i emron ato dhe ka një procedur pak më të përshpejtume, ndërsa drejtorët në për institucione tjera ka një nivel tjetër të emrimin, ku a i emron qeveria dhe nuk i emron ministri për katës. Për atë pra kemi ka më shumë emrime në institucionet shëndetësore se sa emrime në për institucionet tjera. Pra kemi dy llojet emrimeve, kemi emrimet që i emron ministri dhe është procedur pak më shpejt, dhe kemi emrime qeveritare ku në seancat të ndryshme qeveritare, do më thonë, pa tjetër të propozohen dhe ato të votohen dhe në këtë rast pas asaj shpalljes në gazetën zyrtare, pra kemi edhe marje të detyrës zyrtare. Kështu që to janë dy dallimet të cilet me njërën anë kemi përshpejtim të proceseve apo ndryshim të kuadrove në për institucione shëndetësore, ndërsa në anën tjetër ka një çfarë lloj ngjecje për arsye se duhet ketë seancë qeveritare dhe të emrohen drejtore të rinj. Dhe këta drejtorin të rinj, pra të rinj edhe në pozitë, por edhe në moshë, do të ketë ndryshim në infrastrukturët përgjithshme të qeverisjes tani më të re, për shkak se gjenerata e re mund të ketë është një kuadër më e papërvojë, por mund pritet që të ketë më shumë sukses në punën e tyre. Tani, kur flasim për kuadrat e reja, ndoshta mund tjetë edhe kjo që mund të mos kenë eksperiencë të mjaftueshme, megjithatë janë më kreativ në punën që e bëjnë. Kështu që besoj që t'ia lëm 100 ditë që parimit kryesor të demokracisë, të kalojnë 100 ditë dhe më pastaj të flasim për vlerësimin ose t'i vlerësojmë ato ose në anën tjetër t'i dënojmë për punën e tyre që duhet bëjnë mrenda këtij 100 ditë, për arsye sepse tani në këtë një muaj qeverisje apo marrjet e pozitave ministrat më konkretisht, zakonisht një muaj i parë shkon me takime protokollare me ambasadore kështu me radhë, kështu që mendoj që është ende herë të flitet për eksperiencen dhe reflektimin e tyre në pozicionet që duhet heqin, po me gjithatë nga personat që shumicën i njofim ne që jetojmë këtu, kanë treguar rezultate shumë pozitive në punën për katëse dhe kështu që nuk dyshoj që nuk do arrin sukses në udhëheqjen e tyre në dikastere për katëse. Kjo qeveri pra ka mjaft pozita, vjena është koalicioni i Vlenit, që ka mjaft pozita të larta, shtetërore dhe më tani, të cilat të paktën nga populli, shifë si qeveri e shpresës, në pas parasysh pozitën, po një kosisht edhe pushtetin që mund të kjenë këta të përfasuas të partive shqiptare në Macedoni që janë në pushtet, sa mund të shpresohet për një të arme më të mirë të pas parasysh pozita dhe sa mund të kjenë pushtet përveç pozitave shqiptare, sepse edhe në qeverit e kalume kemi pa pozita të rëndësishme besaj të paktën, por që nuk është ka pas pushtet ose interesim për me qenë këra i djathë shqiptareve. Nëse keni përcjellur me vëmendje fushatën para zgjedhore të zgjedhjeve presidenciale dhe atyre të parlamentare, keni hasur në përfaqësues të koalicionit Vlen ku kanë vlerësuar dhe kanë deklaruar që në ndoshta ne më herët, mendoj qeverin para kësaj, kemi pasur shumë më shumë pozicione apo ministri, mirë po efekti i tyre në popullatën shqiptare nuk ka qenë aqë shumë efektive. Pasi që udhëhecit që kishte BDI-a në atë kohë, në për institucionet e mëdha ministrit të ndryshme, më shumë plotësoheshin apetitet partijake dhe aktivisteve partijak se sa nevojat konkrete të qytetarëve. Kështu që ne, në përgjithësi, to që janë duke u emruar nga koalicioni Vlen, pa marë parasysh se në cilën fazë do të ndodhen dhe me çfarë menaxhim të situatës do të gjenden, unë besoj që do reflektojnë shumë më ndryshe dhe shumë më mirë se BDI-a në këtë rast, nga fakti që
nga e kaluara duhet patjetër që ne të jemi më të kujdesshëm dhe më të mësuar, shkaku që qytetarët vjen dita edhe të dënojnë në zgjedhje. Kështu që me këto pozicione që i kemi në këtë qeveri, besoj që do të bëhet punë e mjaftueshme dhe do të ndjeje edhe qytetarin ndryshimin, dhe vetëm se kanë fillu të ndjenë qytetarët ndryshimin, për arsye që tani për këtë periudhë sa është duke ekzistuar, ka raste konkrete, për shembull që qytetarët kur shkojnë rrinë një obligim të tyre pa marrë parasysh në cilin institucion, kanë një trajtim shumë më pozitiv se ajo që kishin më herët. Tani, dallon edhe prezantimi edhe puna e gjithë se cilit, dikush mund edhe të reflektoj shumë pozitivisht, po gjithsesi ndryshimi që ndodhi do të ndjehet, besoj, edhe të qytetarët për një periudhë shumë më shkurt kohore, shkaku që tani kemi edhe pushimet verore, do t'ja lëmë kohës edhe do t'a shohim efektin pozitiv që do të ndodhe edhe tek qytetarët. Dhe format në gjyqësor, me qenë se tashmë edhe Miskovsi ka thënë se gjykatësit në shërbim të qytetarëve, sa është e lehtë një reformë apo reforma në gjyqësor, pra e lehtë të shprehemi ose të deklarohemi para medjave, por në fakt reformat rënjësore nuk janë ndoshta as të lehta në disa vende si që është këtë rast edhe Maqedonia? Këtë rast personalisht jam kundër përzirjes së pushtetit ekzekutiv në atë të gjyqësorit, shkaku që ne e dim që në demokraci ka tre pushtete, është pushteti ekzekutiv, është pushteti ligjvënës dhe ai gjyqësor, kështu që unë mendoj që në atë gjyqësor duhet monitorohet nga ndërkombëtarët, nga çdo kryeministër që ka ardhur deri më tani, ka vlerësuar dhe ka premtuar që do të ketë një reformë gjyqësore, por kjo gjithmonë ka ndodhur vetëm në interes të partive konkrete, asnjëherë nuk ka ndodhur në interes të popullit ose me të vërtetë të sistemit gjyqësor, kështu që mendoj që janë vetëm deklarime, por ende nuk ka hapa konkrete për këtë gjyqësor. Voj shqiptarët e Maqedonisë të mbështesin reforma në gjyqësor të pas parasysht rasteve të kaluara të mëntuara ndaj shqiptarëve? Në raste në këtë pozicion që e kanë shqiptarë, këtë rast koalicioni vlen për fundim të mandatit, nuk do të marrë hapa konkret për zgjidhjen e rasteve të montuara. Unë mendoj dhe do të besoj edhe në të ardhmen që në rast se nuk zbardhen në rastet e montuara të shqiptarëve, do të jetë dështim i çdo koalicioni të mundshëm apo të çdo partie shqiptare e cila është në qeveri. Sepse nuk do të thotë që të jesh pjesë e një qeverie dhe vetëm për ndryshim të kuadrove, por kur je pjesë një qeveri apo bën një ndryshim, ndryshimi pikërisht prej këtu duhet të vret. Kështu që rastet e montuara kemi rastin Alfa, i cili ka mbi 15 vite që vjon në burg, është një i dënuar aty në burg, dhe kemi vite që nuk është duke u zbardhur këtë rast, kështu që rastet e mëndra duhet pak tjetër të zbardhen, mirë po nuk besoj që efektin pozitiv dhe të kemë nga ato persona apo gjyqtar nga Maqedonia, kështu që rasti duhet të hetohet dhe të zbardhet me ndikmën e ndërkombëtarëve, vetëm në këtë rast do të kemi një hetim më të sigur dhe më të besueshëm gjyqësor. Që më përfaqësuesit shqiptar me koalicionin qeverisë që të bëjnë zhurmë më shumë tek faktorët ndërkombëtar për të zbuluar apo për të qartësuar këto raste të mëntuara? Koalicioni vlen ka shpreh gatishmëri për zbardhjen e këtyre rasteve dhe janë të gatshëm të iniciojnë çdo iniciativë për të zbardhur këto raste, mirë po e ceka dhe më herët, janë në 100% e parë ku më shumë ka aktivitete protokollare dhe aktivitete
Si duke të ka ndërpremje, dhe kësa radhë dhe, Jasir, pa ndërpremje, nuk e dini se po në dëgjanë? Dëgjojmë. Po, tani, po e dëgjojmë, mund të vazhdojnë? Pra, janë një qindicin e partë të udhëheqësisë, të menaxhimit me institucionet që ata kanë marrë përgjegjësi, dhe ki një qindic në demokraci ashtu edhe si që njifët edhe nga e kaluara edhe nga e tashmja. Më shumë është periudh e emrimeve të pozicioneve të ndryshme, vizitave nga të huajt e kështu me radhë, kështu që pas një qindicve me ndojtë që do të marrin hapa konkret dhe do të ketë diçka më evidente për të rastet të montuara. Me gjithat ga dëshmëri ia për të zbardhë këtë raste ka ekzistuar edhe para fushatës, edhe pas fushatës, por e shoh që në përparaqitje mediatike vazhdon të kenë përsëri atë gatishmëri për të zbardhur këtë raste, kështu që as pak nuk dishoj që do ketë hapa konkret për të zbulimin e gjithë rasteve të montuara tek shqiptarët. Ata Jasir, këtë në fund, ndrojmë temë të diskutimit apo të bisedës, e pa me dhe tentativen për të avrarë një ish president Amerikan Donald Trump, e cili po parashihet të paktën si pas sondazheve që mund të arrimerë për sëri udhëheqjen e vendit më të fuqishëm në botë. Si e keni po atentatin ndaj tij dhe apo cënohet siguria në Amerikë dhe këtë tentim apo atentat ndaj presidentit Trump e ka ngritë më shumë politikisht, e ka bërë më të besueshëm dhe më të favorshëm në zgjedhjet të cilat do t'i kemi pas pak muajsh? Tani, kur jemi tek Shtetet e Bashkuara të Amerikës, mendoj që ajo që ndodhi në ditë më parë me ish presidentin Trump ishte tepër shqetësuese për gjithë ne që jemi këndeje, jo më ato që janë atje. Në demokraci ose në shtetin të cilën buron demokracia të ndodhë një gjë e tillë ishte mjaft meruese. Tentativa për të eliminuar fizikisht ish presidentin Trump nuk është një rrugë e duhur për zhvillime në çfarëdo rrugtimi politik, kështu që ajo tentativë e dështuar atë ditë e ka bë më të favorshëm ish presidentin Trump që në zgjedhjet e ardhshme të jetë më bindës ndaj fitores, ndoshta me kandidaturën e presidentit aktual Joe Biden. Kështu që unë mendoj që rastet të tilla nuk duhet ndodhin për arsye që demokracia çdoherë i nevojitet të ketë konkurrencë politike dhe të ofrohen ide dhe oferta të reja politike, po me gjithatë duke pasur parasysh që me largimin e ish presidentit Trump, të cilët ndodhen shumë luftra filluan gjatë kësaj periude në botë, gjithsesi demokratët dhe republikanët duken që kanë një garë mes vete, por këtë garë është të jetë problematike të shfaqet në me eliminime të figurave të rëndësishme politikanëve të ndryshëm. Kështu që unë me të vërtet ndjem shumë i shqetësuar se në rast se Amerika rizikohet nga siguria, atëherë çka do të pritet në shtetet tjera të botës për politikanë të ndryshëm, pasi që ndryshimet janë duke ndodhur gjithandej, kishim ndryshime në Kosovë, kishim ndryshime janë ndodhur në Maqedoni, kishim ndryshime në Francë, në Itali dhe tani po shifot që do të ketë ndryshim edhe në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Megjithatë, unë mendoj se gjithë kjo po bëhet në një tentativë tjetër, pasi që me ardhmën e Donald Trump mendoj që do të ketë ndoshta ndalesë të disa luftrave, do të ndërpritën disa luftra të cilët ja kjo mendoj e Rusisë dhe Ukrainës shumë do të ketë një ndërpritje e menjëhershme e luftës, ndoshta ajo që ndodhi në Afganistan me daljen e Donald Trumpit,
Pra, janë shumë lidhshmëri të cilët mendohet të cilët Donald Trump me ardhin e ti mund edhe të ndryshojnë me njëherë. Kështu që shpresojmë dhe urojmë që kjo mos tjetë me porosi nga pala tjetër konkuruese, po letë themi letë tjetë një iniciativë individuale e ati, sepse në rrasë se ka porosi konkrete nga demokratët, atëherë kjo do tjetë mjaftë shqesuese por gjithë globin e jo më vetëm për Amerika. Jasir, faleminderit që ishe pjesë e këtij emisionit, përshëndesim. Faleminderit për mundësinë edhe njëherë, në gatishmëri gjithmonë e shifimi për mira. Andaj, do të dëgjohemi herave të tjera, të ndëruar me që ishim në lidhje të drejtë për drejtë me Jasir Osmani, njohur si marrëdhënieve ndërkombëtare. Folëm në pika të shkurta sigurisht për performancën e qeverisë e cila është pra grupi Vlen, ndërkaq pra se përket krahut apo bllokut shqiptar, edhe pse ende nuk i ka bërë 100 ditë, mbetet të shifet vlerësimi, por që ka emërtime, emërime në për detyrisë, në mos në shëndetësi dhe një infrastrukturë dhe disa bordet e tjera, mbetet të shifet pra se qëpa do sillë të qeveri e rejë, kësështë edhe në reformat në gjyqësorë, që kemi shumë shqiptarat që janë duke vuajt të dënim pafajsisht duke qenë prej e rasteve të mëntuara. Po ashtu folim pak e shumë edhe për tentativen ndaj ish presidentit Donald Trump, cili shifët si favorit, e që më ardhën ti në pështetë ndalën disa luftra, kështu tha Jasiri, një si më ardhën një vendërkëmtare, po ashtu e pas që pra më ardhën në pështetë Trumpit do të kenë ndryshime në botë. Ka që për këtë pjesë të tre dhe sigurisht për emisionin e sot shumë, dhe nesër mirë mbeqë. Kush janë ekspertët që të...